proces që ka ecur shumë mirë, mund themi, dhe shpresojmë që një gjë e tillë do vazhdojë deri në përfundim procesit. Ajo që vlen për tu theksuar është fakti që ka një interes të jashtëzakonshëm të antarësisë socialiste për të votuar delegatët e kongresit dhe nga komisioni i zgjedhjeve është orientuar që në të gjitha rastet kur nuk është e mundur përfundimi brenda orarit zyrtar, pra orës 4, procesi të vazhdojë derisa çdo antar i Partisë Socialiste të shpreh vullnetin e tij për delegatin që ta përfaqësoj atë në kongres.